Forumi Grave të BD-s Dega në Gostivar, sot në ambient të Green Club, organizoi punturi me tem Gostivari, një qytet familjar. Fitora Ligega, antare e forumit të gruas së BD-s në Gostivar, tha se gratë sot janë ftuar që të flasin për problemet që tangojnë qytetin dhe në fund të kësaj punturie të bëhet një listë me prioritetet të problemeve që kërkojnë zgjidhje. Kjo listë më pas do t'i jepet kryetarit të ardhshëm të komunës me qëllim të zgjidhjes së të njëjtave. Tani ideja për realizimin e kësaj punëtorie, domethënë lidhni si rezultat i ballafaqimit të përditshëm me probleme të sferave të ndryshme, probleme të cilët në të shumtën e rasteve neglizhohen nga autoritetet komunale ose janë si rezultat i keq menaxhimit me pushtetin lokal. Domethënë jeni dëshmitar edhe ju edhe ne edhe të gjithë që sot ne ballafaqohemi me probleme të theksuara sa i përket infrastrukturës, probleme në agjimin e shërbimeve publike, probleme me mungesë parkingjeve, me komunikacion të ngarkuar, pasaj probleme me ambientin jetësor, deponia Rusino është një çështje mjaft aktuale, pastaj më tutje probleme me krijimin e vendeve të reja të punës, probleme në arsim, kulturin, i sport e të tjerë. Prandaj, qëllimi jonë kryesor ishte që t'i ftojmë gratë, të bashkëbisedojmë me ato, të debatojmë me ato dhe të marrim idetë grave se si e shohin ato Gostivarin si një qytet familjar, si mund të kontribuojnë ato në këtë mënyrë, në çfarë mënyrë do kontribuojnë ato dhe në fund do nxjerrim një listë prioriteteve, prioritetet të cilat do shkojnë drejt për zdrejti nga do t'i propozojnë kryetarit të arshëm të komunës, që të mund ai t'i implementojë se t'i realizojë në gjatë mandatit të tij. Ajo tha se punëtori të këtilla do të vazhdojnë të realizojnë në mënyrë të veçantë edhe për çdo problem që pret zgjidhje në të ardhmen, e ku idetë grave janë të një rëndësie të veçantë.